Gjatë të emisionit Adria Sport të zhvilluar në studiot e televizionit Adrianet, Arçile Gorea, administratori i ekipit të basketbolit Dursak, Teuta, ka bërë me dje kërkesën zyrtare të ekipit për të kryer kontrollin antidoping të lojtarve para zhvillimit të finaleve të kampionatit të basketbolit. Gorea ka theksuar se ka ardhur koha që edhe në basketbolin shqiptar të kryhet ky test ndershmërie, pasi edhe raste të përdorimit të stimulanteve janë konstatuar her pas here në disa disiplina sportive të vendit tonë. Për kryerjen e testit antidoping, kërkesa zyrtare i është adresuar Federatës së Basketbollit, si dhe drejtorisë antidoping dhe të etikës sportive pranë Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinis. Pashë sot në përmedia të ndryshme, kishte publikuar një kërkesë faktikisht e juaja, kam përshtypjen e skuadrës të Uta Basket që kërkoi të bëj testi dopingut për të gjithë lojtarët pjesë marës në këtë garë. E para punës do të preksojmë te, që Teuta vjen në këtë finale e plotësuar, pra ka tre trofe, kurse Goga bën luft për trofeu në parë. Dhe kjo është për sombe të erë. Teuta për të vendosur që shinë bitortë, kurse ato për të marë trofeu në parë. Kjo do të bëjë interesant të garë. Por gjithmonë ne kemi qenë dhe mbetemi partizan të vlerave. Kur nuk kemi menduar që t'i bëjmë keqë kundërshtarit për të fituar ne. Ne kemi qenë të hapur në garën sportive, letë fitoj me i mire, letë fitoj vlerat, letë fitoj qytetaria dursake. Kjo ka qenë ideja dhe motivi jonë, dhe besoj që kësajt ja kemi arritur. Por, ka ardhur koha, ka ardhur koha. Ju jeni shumë skeptik për kundërshtarët, sepse ka ndodhur disa episode dhe ju dhe prandaj dhe kërkoni këtë test një dopingu. Ja, unë do të thoja që ka ardhur koha që dhe... Kontrollo besoj. Edhe në basketbolin shqiptarë, ja, edhe në basketbolin shqiptarë duhet futet, sepse kjo është pjesë e garës ndershme. Për dhe se janë preparatet të dënuara në të gjithë botën, të jedi që janë heqë medalje, janë heqë titullin, ka dalë kampion botë i kanë heqë titullin. I kemi rastet të pasërit në Shqipëri. Qidomos ka pas ke ngritja peshës, po dhe në sport dhe tjera. A që i loj disipline që është individuale dhe përdojnë? Por hirë vërtetës do të temi që ka ardhur koha që dhe këtu ke ne do të futër. Sepse qarkullojnë, jo vetëm qarqë dhe sportit, po dhe të qytetarët e thjeshtë, të cilët kanë miqë sportista, që rregullojnë opinionet përdorimit të simulantëve në garat sportive. Kështu që për të qenë një garë ndershme, një garë e zhveshur nga... Nga këto paragjykime? Jo paragjykime, nga këto funksionet të dëmshme për sportin, mendoj që ka ardhur koha që kjo duhet bërë, dhe pra ne e kemi kërku. Këte e kemi kërku që... Juve e keni kërkuar edhe zyrtarisht në federatë? Ja kemi kërku federatës dhe drejtorisë antidoping dhe etikës sportive që ndodhët pranë Ministrisë Arsim, Kulturës, Rinisë edhe Sportëve. Dhe ne jemi të hapur që t'i nështronë të dy ekipet. Po të dy ekipet? Pa, lëtë jemi ne, qyteti Dursit, lëmbohet promotor i futje si një edukate të re në garën e bukur të basketbolit. Kjo është arsia dhe lëtë fitoj me i miri, i gjveshur nga influencët negative. Cile ka që përgjigje atyre? Po pësoj që janë në aktivitet dhe do të kryet. Do të kryet? Shumë mendoj. Gorea shpreh bindjen se kjo kërkesë është tejet ligjore dhe morale. Përdorimi i stimulantëve thekson Gorea, prish garën e ndershme dhe është model i keq për gjeneratat e reja të basketbolit. Si është situata në kampin tuaj?